Shën si Luan Athoniti. Imaginata dhe lufta asketike kundër aspekteve të ndryshme të saj. Vazhdim. Jeta e krishterë është një harmoni ndërmjet dy vullneteve, aty hyjnor dhe aty njerëzor. Perëndia mund të shfaqë të gjithë njerëzve çfarëdo qoftë rruga e tyre, në çdo moment, në çdo kohë dhe në të gjitha vendet. Por vetë për te detyrimit, ai kurrë nuk e pushon lirinë e njeriut, shëmbulltyrës së tij, dhe nëse krijesa e përdor lirinë e tij për t'ju drejtuar të brendshmes në vetdashuri, ose ta konsideroj veten si parimi i pakrijuar hyjnor, dera do të jetë mbyllur brenda veprimit të hirit hyjnor, sa do lartësi e madhe soditjeje që mund të jetë arritur. Kungimi me Perëndin arrihet nëpërmjet lutjes, dhe ky studim është pikërisht një studim i lutjes. Nëse në një farë shkalle unë hyj në fushën e dialektikës, kjo nuk bëhet me shpresën për të bindur me anë të argumentit, por thjesht për të observuar se rrugët e lutjes kalojnë edhe në këtë sferë të ekzistencës njerëzore. Çdo përpjekje për të racionalizuar përvojën shpirtërore mund të hasë një larmishmëri objeksionesh, sepse secili prej nesh në sferën ideale të soditjes së botës është i lirë të vendosë çfarë do shkalle vlerash që atij i pëlqen. Për të vazhduar pra me hetimin ton brenda subjektit të lutjes, le ta ekzaminojmë në vija të përgjithshme konfliktin e hidhur, luftën kundër imaginatës intelektuale, në të cilin asketi ortodoks duhet të angazhohet nëse ai do të përparonte për te lutjes e cila është meditimi intelektual, në lutjen e vërtet të mendjes të stacionuar në zemër. Duke e studiuar veten me kujdes, njeriu zbulon se të menduarit e ti racional zotëron një veçori psikologjike, e cila mund të përcaktohet si një autenticitet i brendshëm i të menduarit ton, ose, me fjalë të tjera, si evidencë subjektive se deduksionet tona logjike janë korrekte. Ka një farë shtrëngimi në argumentet e arsyes dhe kultura e lartë dhe përvoja e thellë shpirtërore janë të nevojshme, nëse ne do të nxjerrim në pa këtë mashtrim të çuditshëm. Por, që ta çlirosh veten nga pushteti i saj, ndihma hyjnore është esenciale. Është e mundur në një farë shkalle të zbulohet ky mashtrim duke analizuar mekanizmin që drejton mendimin ton, ligji i identitetit dhe ligji i arsyeve të mjaftueshme. Ligji i identitetit paraqet momentin statik në mendimin ton, pikat e tij fikse, pa jetë për shkak të ngurtësisë së tij.
Ligji i arsyeve të mjaftueshme është momenti dinamik në mendimin ton, përvoja shekullore siguron provë bindëse të relativitetit ekstrem të këtij ligji. Opinioni se nëse arsyet janë të kënaqshme është gjithmonë subjektiv. Çfarë kënaq një njeri nuk e bën këtë për një tjetër. Dhe nëse ne e shikojmë më afër, ne do të shohim se në realitet arsyeja kurrë nuk është krejtësisht e mjaftueshme. Asketi ortodoks e nxjerr në parë relativitetin e mendimit ton në një mënyrë tjetër, ashtu si ai gjen zgjidhje të tjera për të gjitha problemet e ekzistencës son, domethënë mjetin e besimit dhe të lutjes. Ai nuk mbështetet në gjykimin e tij të dobët, por në Perëndinë e tërfuqishëm. Ai beson se urdhërimet e Krishtit janë një gur prove i pagabueshëm, një kanon vërtetësie, meqense ato janë fuqi hyjnore dhe vetë jeta e përjetshme. Ky besim e vendos atë në gjykimin e vazhdueshëm para gjykatorës së Perëndisë, e vetmja bankë e vërtet e drejtësisë. Çdo vepër, çdo fjalë, çdo mendim dhe ndihim, dhe nëse nuk i është dhënë ndonjë shprehje e jashme, i nënshtrohet provës së fjalës së Krishtit. Kur hiri i shpirtit të shenjtë hyn dhe bëhet një forcë aktive te ne, shpirtra tan në mënyrë të natyrshme priren drejt përsosjes së urdhërimeve, por kur fillojnë periudhat e braktisjes nga Perëndia dhe drita hyjnore zëvendësohet nga nata e erët e pasionit që ka ngritur krye, një ndryshim i madh ndodh tek ne dhe konflikti e copton shpirtin. Lufta shpirtërore është një luftë e shumëfishtë, por lufta kundër krenarisë godet më thellë dhe është më e rënda. Krenaria është antagonisti suprem i ligjit hyjnor, që e deformon rendin hyjnor të qenies dhe që sjell kudo shkatërim dhe vdekje në procesin e saj. Krenaria e shfaq veten pjesërisht në planin fizik, por më të rësisht në planin e mendimit dhe të mendjes. Ajo kërkon prioritet për veten duke luftuar për e përsi të plot, dhe arma e saj kryesore është mendja arsyetuese. Mendja arsyetuese, për shembull, do ta kundërshtoj urdhërimin mos gjykoni që të mos gjykoheni si të pakuptimt, duke theksuar se zotësia e të qenurit të aftë për të gjykuar është një cilësi dalluese të njeriu, e cila e bën atë superior ndaj tërë botës dhe i siguron atij fuqinë për të sunduar. Për të pohuar superioritetin e saj, mendja arsyetuese i referohet arritjeve të saj, krijimtarisë së saj, duke prodhuar shumë prova bindëse që të pretendojnë të tregojnë se në përvojën shekullore të historisë, vendosja dhe afirmimi i të vërtetave ndodh krejtësisht brenda zonës së saj. Arsyeja, që funksionon në mënyrë impersonale, është nga natyra vetëm një nga shfaqjet e jetës në personalitetin njerëzor, një nga energjitë e personalitetit. Atje ku i caktohet prioritet në qenien shpirtërore të njeriut, ajo fillon të luftoj kundër burimit të saj, domethënë kundër origjinës së saj personale. Duke u ngjitur ashtu si ai mendon, në lartësitë më të largëta, duke zbritur ashtu si ai mendon, në thellësitë më të ulta, njeriu dëshiron të prek kufijtë të e qenies, që ta përkufizoj atë, ashtu si është mënyra e ti, dhe kur ai nuk mund të arrijë qëllimin e ti, ai dorëzohet dhe vendos se Perëndia nuk ekziston. Pastaj duke vazhduar luftën për e përsi, me guxim, por njëkohësisht edhe mjerisht, ai thot vetes, nëse ka një Perëndi, si mund të pranoj që unë nuk jam te ky Perëndi? Duke mos arritur kufit e qenies, dhe duke ja atribuar vetes këtë pafundësi, ai ngrihet me arrogancë dhe deklaron: "Un kam eksploruar gjithçka dhe as gjekundi nuk kam gjetur diçka më të madhe se vetja ime. Kështu, un jam Perëndi." Dhe në fakt, kur qenia shpirtërore e njeriut është përqendruar në mendjen, arsyeja e merr pushtetin dhe ai bëhet i verbër ndaj gjithçkaje që e ka përcjen atë. Dhe kështu përfundon duke e parë veten si parim hyjnor. Imaginata intelektuale arrin këtu kufit maksimal dhe në të njëjtën kohë bie në natën më të errët. Disa njerëz i përkrahin këto pretendime nga ana e arsyes, duke i pranuar ato si të vlefshme, por asketi ortodoks lufton kundër tyre. Lufta zbulon ndërhyrjen e forcave të huaja nga jashtë. Betejë kundër këtyre mund të kthehet në tragjedi.
Vetëm në përmjet besimit, asketi mund të afitoj luftën, besimit që e mund botën. Sepse çdo gjë që ka lindur nga Perëndia e mund botën dhe kjo është fitoria jonë që e mundi botën, besimi ynë. Nuk ka asnjë koltuk të rehatshëm për murgun në studimin për t'i zgjidhur këto probleme. Në qetësinë e natës, i larguar nga bota, i padëgjuar dhe i papar, ai do rëzohet para Perëndisë dhe vajton me lutjen e publikanit, o Perëndi, ki mëshirë për mua mëkatarin, ose thërret së bashku me Shënpjetrin, o Zot, shpëtom. Në frymë ai shikon abisin e errësirës së jashtme që hapet para tij, dhe prandaj lutja e tij është e zjartë. Nuk ka përshkrim të misterit të këtij vizioni apo të intensitetit të luftimit, i cili mund të zgjasë me vite, derisa zemra të pastrohet nga çdo pasion, derisa të shfaqet drita hyjnore, e cila zbulon falsitetin e gjykimeve tona të mëparshme, drita e cila drejton shpirtin në hapësirat e pafundme të jetës së vërtetë. Kam patur shumë diskutime me starecin për këtë temë. Ai do të deklaronte se problemi qëndron jo në arsyen si të tillë, por në krenarinë tonë të mendjes. Krenaria e fuqizon veprimin e imagjinatës, ndërsa përulësia e ndërpret atë. Krenaria kreshpërohet me imagjinatën për të krijuar botën e saj, ndërsa përulësia është e shpejtë për të pranuar jetën nga Perëndia. Vitet e shumta të luftës i kishin dhënë starecit fuqinë për ta qëndruar mendjen e ti me vendosmëri të Perëndia, duke i kundërshtuar të gjitha mendimet ndërhyrëse. A i kishte vuajtur shumë në luftën e ti kundër armikut, por kur e njoha unë, a i do të fliste për të kaluarën me një paqe të madhe të mendjes dhe shumë thjesht. Mendja lufton kundër mendjes, mendja jon kundër mendjes e armikut. Armiku ra nga krenaria dhe imaginata dhe do të donte të na tërhiqte ne në gjurmët e ti. Ne kemi nevoj për qëndresë të madhe në këtë luftë. Zoti e lë shërbëtorin e ti të luftoj dhe e vëzhgon atë, ashtu si e vëzhgonte Shenandonin që luftonte me shpirtrat e këqij. Ju kujtohet se si në jetën e Shenandonit thuhet, se kur ai banoi në një varr, demonët e rahën aq shumë sa e lanë pa ndjenja. Miku që kujdesej për shenjtorin e mbarti atë në kishën e fshatit, por kur gjatë natës shenjti erdhi në vete, a i kërkoj miku të ti që ta qonte për sërin të vari. Një sulm tjetër i demonëve filloj kundër ti. Në mes të mundimit mizor, duke ngritur syt, a i pa një dritë madhe dhe daloj pranin e Zotit. Pas kësaj a i thiri, ku ishe ti, o Isu i mëshirshëm, kur armiku po më torturonte? Edhe Zotit ju përgjigj, unë isha aty o Andon dhe pash trimërin tënde. Ne duhet të mbajmë ndërmend gjithmonë se Zoti na shikon kur luftojmë me armikun dhe prandaj ne nuk duhet të trembemi kurrë. Edhe sikur i gjithë ferri të bjerë mbi ne, ne duhet të jemi të guximshëm. Shenjtorët mësuan se si të luftonin me armikun. Ata e dinin se armiku i përdor mendime ndërhyrëse për të na mashtruar dhe prandaj ata gjatë gjithë jetës së tyre i refuzonin mendime të tilla. Në pamje të parë, duket sikur nuk ka asgjë të keqe me një mendim ndërhyrës, por shpejt ai fillon ta devijoj mendjen prej lutjes dhe pastaj të shkaktoj konfuzion. Refuzimi i çdo mendimi ndërhyrës, sado i mirë që të duket, është thelbësor dhe njësoj thelbësore është që të kihet një mendje e pastër te Perëndia, por nëse një mendim ndërhyrës afrohet, nuk duhet shqetësuar.
mbështetu te Perëndia dhe vazhdo lutjen. Ne nuk duhet të shqetësohemi, sepse kjo e gëzon armikun. Lutu dhe mendimi ndërhyrës do të largohet prej teje. Kjo është rruga e shenjtorëve. Stareci thoshte se nuk ka fund në pretendimet e krenarisë. Në shënimet e tij u ngjeta fabulën e mëposhtme. Një gjahtari i pëlqente të bridhte në përpyje e fusha për gjah. Një ditë, mbasi ishte duke ngjitur për orë të tëra një kodër shumë të pjerët, duke gjurmuar gjahun e tij, i durmuar nga lodhja, u ul për të pushuar mbi një kurrë të madh. Duke parë fluturimin e zogjve që shkonin nga një ramaj në tjetrën, filloi të mendonte: "Përse nuk i dha Perëndia njeriu të krah, kështu do të mundja të fluturoja." Pikërisht në atë çast një eremit i përulur kaloi pranë, i zbuloi mendimin e gjahtarit dhe i tha: "Ti po qëndroni ulur dhe po ankohesh se Perëndia nuk të dha krah, por nëse do të kishe krah, përsëri do të ishe i pakënaqur dhe do të thoje: Krahët e mia janë të dobta dhe nuk mund të fluturoj dot në qiell që të shoh se çfarë ka atje. Dhe nëse do të jepeshin krah aq të fuqishëm sa të ngrinin në qiell, përsëri do të ankoheshe dhe do të thoje: Unë nuk kuptoj se çfarë ndodh në qiell, dhe nëse do të jepej kuptimi, përsëri do të ishe i pakënaqur dhe do të thoje: Përse nuk jam një ëngjël? Dhe nëse do të bëheshe një keruvim, do të thoje: Përse Perëndia nuk më lë që të sundoj qiellin? Dhe nëse do të jepej sundimin mbi qiellin, përsëri do të ishe i pakënaqur, dhe ashtu si dikush që të gjithë ne e njohim, paturpësisht do të kërkoje më tepër. Prandaj po të them: Përul veten në çdo kohë dhe i kënaqur me dhuratat që t'i janë dhënë, dhe atëherë ti do të jetosh me Perëndin." Gjahtari e pa se eremiti tha të vërtetën dhe falenderoi Perëndin që i dërgoi një murg për t'i dhënë atij ndryshim dhe për ta vendosur në rrugën e përulësisë. Stareci insistonte se shenjtorët janë të interesuar në përmjet përulljes së vërtet ta pastronin mendjen nga çdo imagjinat. Të gjithë shenjtorët thoshin: "Unë do të torturohem në ferë, dhe nëse kryenin mrekullit të mëdha." Ata kishin mësuar nga përvoja se nëse shpirti e dënonte vetën në ferë, por besonte në mëshirën e Perëndisë, fuqia e Perëndisë hynte brenda ti dhe shpirti i shenjtë dëshmonte qartë për shpëtimin. Shpirti përulet në përmjet vedënimit dhe nuk ka vend në të për mendimet ndërhyrëse dhe ai qëndron para Perëndis me një mendje të pastër. Kjo është dituria e mendjes. Me sonda të hekurta njerëzit shpojnë në koren e tokës për naftë dhe janë të suksesshëm. Me fuqinë e tyre intelektuale ata shpojnë qiellin për zjarrin e hynis, por refuzohen nga Perëndia për shkak të krenarisë së tyre. Soditja hynore i jepet njeriut, jo në ato momente kur ai e kërkon atë dhe vetëm atë, por kur shpirti i tij zbret në ferin e pendimit dhe e ndjen realisht se ai është më i poshtëri i të gjithë krijesave. Soditja e arritur forcërisht, si të thuash nëpërmjet arsyes, nuk është e vërtet, por vetëm një gjoja soditje. Të pranosh soditje të tillë si të vërtet, krijon kushte në shpirt të cilat mund të ndalojnë veprimin e hirit dhe të bëjnë soditjen e vërtet të pamundur. Dituria e zbuluar në soditje, e cila buron për hirit, e ka përcen edhe krijimin më sublim të imaginatës, ashtu si Shën Pavli afirmon kur thot: "Syri nuk i ka parë, as veshi nuk i ka dëgjuar, dhe nuk kanë hyrë në zemër të njeriut ato gjëra që Perëndia ka
ka përgatitur për ata që e duan atë. Kur njeriu, ashtu si ndodhi me apostujt, është kapur nga hiri në një vizion të dritës synore, a i më voni shëndëron në teologji gjërat që ka parë dhe ka njohur. Teologjia autentike qëndron jo në hamendjet e arsyes e njeriut, ose në rezultatet e kërkimit kritik, por në një paraqitje të jetës në të cilën njeriu është njohur në përmjet veprimit të shpirtit të shenjtë. Herë fjalët vinë lehtë, herë është vështirë për të gjetur konceptet e drejta, termat e drejta, për të komunikuar atë që është mbi imazhet dhe konceptet toksore. Por pavarësisht nga këto vështirësi dhe ekzistencën e pashmangshme të mënyrave të ndryshme të përçimit të kësaj diturie, njeriu që e njeh nga përvoja do ta njohë sot ditjen e vërtet, dhe nëse ajo do të komunikohet në një formë të panjohur dhe do ta dalloj atë nga hamendjet racionale njerëzore sa do të shkëlqyera që të jenë. Dëgjuat pjesë nga libri i Shën Siluanit.